Faleminderit për urimin, më leja ti uroj edhe unë gjithë shqiptarët kudo që janë dhe që i gëzohen pavarësisë së Kosovës. Për neve në fakt ka dy vite që festa e pavarësisë na gjen të ndarë, mua dhe bashkëshortit tim Recep Selimin, e ai bashkë me shokët të tij që gjenden në Hagë. Pa drejtësisht, të themi pa drejtësisht, nga një gjykatë etnike që i mban vetëm shqiptarët dhe serbët rinë të lirë. Kështu është një padrejtësi e madhe, mirë po urojmë që fundi i kësaj gjykate të jetë në favorin e tyre, në favorin e shqiptarëve dhe të Kosovës në përgjithësi. Më trego pak kur ka qenë komunikimi i fundit që ke pasur me Recepin dhe si ishte ai komunikim? Komunikimin e kemi të vazhdueshëm, të përditshëm me Recepin. Kemi vizitat periodike mujore, që shkoj unë dhe fëmijët, por edhe familjar të tjerë dhe rreti shoqëror. Kemi her pas her edhe komunikim me videolidhje, nga që na u ka mundësu kjo për shkak të largësisë ku si gjendën ata. Si janë kushtet aty ku ata ndodhen? A qëndrojnë të gjithë të bashkuar? Si e kalojnë një ditë normale? Kështu si pas regjës që më ka treguar, se cili e ka dhomën e vetë të ndënjës dhe fjetjes, por e kanë edhe një salon ku mund të qëndrojnë të gjithë së bashku. Kanë pastaj edhe një shëtitore ku mund të dalin të ecin, të luajnë apo çfarë do. E kuptoj. A ka bërë mjaftueshëm në gjykimin tënd, zonja Selimi, politika e Kosovës për të ndihmuar bashkëshortin tuaj dhe personat e tjerë që ndodhen në Hagë? Politika e Kosovës, ta marim këtë, nuk di që atë temur, në Kosovë, në parlamentin e Kosovës u themelua kjo gjykatë, që nuk do të ishte dashur të themelohej fare, dhe subjektit politik cilit i takojmë unë dhe Regja Lëvizjes vetë vendosje, ne kemi kundështuar që në themele këtë gjykatë, që nuk duhet të bëhet, por ja që u bë dhe në këto kushte të cilat jemi, me gjitha ata shlirimtarë që gjenden atje, Ministria e Drejtësisë merret me pagesat për mbrojtjen e të gjitha atyre që janë atje, merret gjithsesi edhe me facilitimin e udhëtimeve tona si familjar për çdo muaj në Hagë, ta udhëtimi, qëndrimi, fjetja, bileta, këto. Kjo është në mbështetja e cila i pët nga Ministria e Drejtësisë. Por më tepër, në aspektin politik, aty duhet të vlerësoj tjetër kush se çfarë duhet të bëj. Si ishte për ty të kuptoje që Regja kishte realizuar një sër pikturash në ato ambiente të Hagës? Regjën, unë dhe fëmijët dhe familjarët i dam një shtytje që a i të merej me piktur edhe atje. Filoi në Kosovë sa ishte, duke ushtruar fëmijët, duke i angazhuar fëmijët në shtëpi. Fëmijët pas një kohë humbën durimin dhe dëshirën për të pikturuar, kurse Regja e gjeti një talent të ri që ndoshta e ka pasur të fjetur brenda vetës. Kur shkoj në Hagë, duke pasur më te për kohë atje, i ofruan mundësin që të merej edhe me piktur. Pra kanë mundësi të kenë aktivitetet të ndryshme edhe atje. Ja filloj si për shaka dhe aty që të bëj 2-3 piktura. Ka realizuar piktura për para se të ndodhte edhe ky arrestim në Hagë? Shumë pak.